Në Rio de Janeiro, notarët e guximshëm u detyruan të mos zhyteshin në ujërat e oqeanit, pasi jugu I Brazilit përjetoi një mot të pazakontë me temperatura të ulta. Konkretisht, temperaturat arritën në minus 5 gradë Celsius në shtetin Santa Caterina, duke mbuluar qytetet e ndryshme me një shtres të hollë dëborë. Për shumë brazilian të mësuar me një mot të ngrohtë në vendin tropikal të Amerikës së Jugut, dukuri të tilla konsiderohen ekstreme. Temperaturat nisën të binën më herët gjatë javës me zbarkimin e ciklonit Jaqechan. Situata detyroi autoritetet në shtetin Rio Grande do Sul të anulonin një seri ndeshjesh futbolli, të mbyllnin godinat publike dhe të bezullonin mësimin në shkolla e universitete. Meteorologët në vendin latin kanë deklaruar se moti I ftohtë është mbërthyer nga një stuhi në jug të vendit, që do të përhapet në fillim të javës së ardhshme.